Wow! Unë po prisja që të shoh veten në ekran me thënë drejtë, pas që ishte erët ekrani, tash okay, s'pas në filluar akoma po merresh me telefon, po ku pas që mundesën të drita dhe çuna të bëj serioz, thash Fatma çike on records, kështu që kujdes çfarë thua, rri dhe drejt, kujdes këmbë që duken gjata e të tjerë të tjerë. Mirë se keni ardhur në FunDay edhe për këtë ditë, po edhe për këtë javë ndër të tjera. Dimi bash tani më sikundër ndodh gjithmonë nga hëna të premte në 15:2.00 deri në 17:2.00. Nëse nuk e kemi thënë ndalohet përdorimi i celularit gjatë 2 orëve që ne bëjmë FunDay dhe këtë ekran me ty nuk po i bie fare nga kina, po them drejt për së drejti. Nëse nuk e kemi thënë, duhet bëjmë patjetër një parakalim sensual të strishave në të gjitha rrjetet e mundshme sociale ku ne jemi, gjithmonë në emrin e Tv Albania. Është gjithmonë kënaqësi e madhe kur shohim që ju na komentoni, na shkruani, na klikoni, na kontrolloni, na lexoni, edhe votoni gjithashtu këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Nuk e di sa nga ju janë zgjuar herët një herë dje në 10 mëngjesit, po mendoj. Jo, po mund të kenë bërë dhe në shëtitje gjëkundja, ose mund të jenë kthyer në Tiranë, fiks në 10.2.00 në Inradin 105.7, ne kemi dëgjuar me njëri tjetri duke komentuar kështu 10 këngët më të mira të javës, nga vendi 10 tek vendi i parë, ndryshe ky është çarti muzikor i javës, që ne edhe e quajmë Like Shqip Top 10. Nuk di si ka qenë fundjava për ju, kjo ka qenë fundjava ime me antibiotik deri diku, me shumë pak gjumë se edhe ne kishim një ditëlindje që na zgjati goxha përgjatë kësaj fundjave. Syrin e kam më mirë, nëse vini prapë është pak më i vogël se tjetri, por është drejt stabilizimit të situatës. Madje unë isha edhe te vajta te çunat e apartamentit BXL edhe isha me njërin sy kështu, me njërin kështu dhe bëja si fotogenike, po që shkoj shumë këndshëm. Do flasim edhe më gjerë për këtë detaj. Ju çuna si ma kaluat fundjavën? Mirë? Ko e mirë, ishte më së drejtë, po çka se na kanë thënë që deri të martën do jetë shi, po nuk e di sa e vërtetë është. Sot mëngjes isha kështu, jo po të vesh këtë, jo po këtë, jo po këtë, jo po këtë, se njëri ishte shi, njëri ishte diell. Hajde merre vesh. Do të nisim edhe për sot FunDay me shumë gjëra të bukura. Për shembull, me shumë ditëlindje interesante njëherë, nëse nuk e kemi thënë. Për shembull, horoskopit do flasim edhe çfarë dashure je në bazë të shenjës tonë të horoskopit. Do të bëjmë një parakalim tek gjithë lajmet e fundjavës, ato më interesante, më pikante të showbizit. Çfarë ka ndodhur vërdall? Do të kemi një top 5 ku duke qenë se për momentin kënga më e dëgjuar, më e përfolur Despacito, ne kemi gjetur kush janë 5 këngët në alla Despacito shqiptare, domethënë që kanë të bëjnë dhe të ngjajnë me atë këngë. Nëse ne do të kishim Despacito, ja kush do ishin Despacito shqiptare, po do të zbulojmë pak më vonë se për kë bëhet fjalë konkretisht. Unë fola shumë edhe u lodha, shohim këngën e parë dhe filluam. Pash vetëm, kush e rregulloi këtë, më ju shtoft jeta, kush e rregulloi këtë? Arlis, faleminderit shumë që na bëre ta shohim veten. Unë shoh kështu blurt komplet, s'kam syze, po e shoh vizualisht. Shoh kështu thjesht format. Okej, gëzuar ditëlindjen kush feston ditën e sotme një herë. Do thënë përgjithsisht janë pak ditë dembele për ne me thënë drejtë, po kur ke ditëlindje do të çohesh se s'bën ti, se rrezik nuk e fjet fare se që nga ora 12:00 kanë filluar të bombardojnë telefonin mesazhet nga njerëzit tuaj të dashur. Kështu që shumë puthje dhe gëzuar për këtë që sot feston ditëlindjen, sidomos të fan lover që na ndjekin e që bëhen pjesë e jona. Ora ka pas ditëlindje pafund edhe për gjatë fundjavës referuar gjithmonë personazheve të famshëm të Hollywoodit. Për shembull, Meek Mill ka festuar 30 vjetorin të shtunën që lam pas. George Clooney ka festuar 56 vjetorin dhe po shikoja video rrjetet sociale që tregojnë evolimin e George Clooney që përveç se janë zbardhur flokët, asnjë ndryshim tjetër nuk ka patur ai personazh. Të dielën ka festuar J Balvin, i cili është shumë i dashur për ato këngët e tyre. Alla Despacito i ka dhe J Balvin këngët, 32 vjeç bën. Chiara Ferragni e njohur në mbar botën dhe një fashion icon gati ka festuar 30 vjetorin, pastaj sot, a e dini ju se kush feston sot? U bë plot 42 vjeç. E kam parë për herë të parë kur isha thjesht 14. E kam patur mbushur dhomën me posterat e tij, kam patur edhe t-shirt, kam bërë sakrificën e jetës duke kam vajt vet në koncertin e tij, kam nga një makinë që nuk ishte e imja, mor njerëz, tash si vdiqja rrugëve të Shkupit.
Vetëm për të parë Enrique Iglesias, i cili sot feston ditëlindjen edhe dikur mendoja se do ishte burrim, po ky ka humbur shumë realisht. 42 vjetori, një këngëtar i cili është gjithmonë kaliente në produksionin e tij muzikore, priton një histori dashurie prej shumë vitesh me tenisten Ana Kurnikova e i këndon shumë bukur dhe dashurisë ndër tjera. Për të kaluar tek Olivia Culpo, e cila është e bukur sa s'ka, feston sot 25 vjetorin. Megjithëse Enrique është i preferuar në gjithë listën atyre ditëlindjeve, ne e sillim tani. Po mirë, nuk e di sa nga ju kanë qenë open for dallavere këtë fundjavë, ose ndryshe kam pat nerva, qetësira, si komoditet për të futur, për të lexuar gjitha temat e mundshme që kanë qenë më prezente më që janë shkruar, janë përfolur, janë stërshkruar, janë komentuar në rrjetet sociale, në portale që kryesisht merren me këto gjëra të rozë. Edhe ne kemi këtë sektorin ton interesant dhe të këndshëm në Intv Pikal, ku mund të lexoni jo për Kim Kardashian, po për çdo tjetër të alla Kim Kardashian që mund gjeni në showbizin shqiptar, por edhe ato të huaj. Duke qenë se ne gjithmonë tonave bëjmë një parakalim dhe bëjmë kështu, shohim se çfarë është bërë vërtet, se 2 ditë tani që mungon FunDay, duhet nuk marrim mungesat, po bëjmë detyrat e të 2 ditëve. Ndryshe, do të tregojmë kështu se çka ka ndodhur konkretisht me showbizin shqiptar përgjatë kësaj fundjave. Domethënë, ato më pikante dhe që janë përfolur më shumë se asgjë tjetër, është përfolur për Mike shumë, i cili ka ndruar termin artistik një 1,5 milion herë, por janë disa foto që kanë qarkulluar që tregojnë Mike kur ishte i vogël me kapuçë, së koha që të shkruar në bazë që do të bëjë një ndër raperat më të mirë, më talentuar, të preferuar që ne kemi. Nuk di, duket se kemi dhe një foto të Mike kur ishte i vogël, ja tek e shohim. Kjo është një foto që njerëzit e kanë, madja i vetë e ka shkruar me kapuça në kokë, pantallonat të lëshuar, duke dëgjuar Bigun dhe Tupakun. Se sa është e vërtet, kjo tani ishte thjesht në klasë 4 këtu dhe u bë shumë nostalgjike dhe vetë Mike duke e postuar. Është bërë nami edhe me Oni Hyssenbelliun, i cili, kemi dhe këtu një foto tjetër, i cili ka kaluar një mbrëmje interesante me Pamela Anderson, dhe kjo e fundit ka vetëm 80 following në Instagram, dhe ndjek edhe Fatmir Hyssenbelliun, që ne kemi patur edhe në studio, është djalë goxha i këndshëm, vlen teksohet, kështu që tani më ikona e Baywatch, duket ka një interes tjetër për një shqiptar, siç është ky rasti. Shpeshherë Oni Hyssenbelliu bëhet i famshëm se takon njerëz të kësaj natyre, po kaq të famshëm. Tjetër, më në fund tuna publikoj një foto të djalit, ja ku e keni dhe foton me një dedikim shumë të bukur, që ajo me bukur e gjithë dedikim të ishte fakti që turra thashtë dhe zemran e kam plot me dashuri, edhe kjo është shumë rëndësishme. Ndër tjera tha që nuk kam dashur dhe nuk do dua ndonjëherë një njeri kështu siç të dua ty. Gëzuar ditën e lindjes që janë Patris, kështu të paktën e quan ajo djalin e saj. Është përfolur shumë për ditën që ka festuar, pa diskutim, ajo është moderatorja më e mirë shqiptare, është Arbana Osmani, gjithmonë e thjeshtë, shumë e këndshme dhe e dashur për të gjithë. Ka festuar 34 vjetorin, ne urojmë përzemërsisht nga FunDay, gjithë stafi, i dërgojmë shumë puthje Arbanës, qoftë kjo dhe zot ditëlindje më e bukur e jetës së saj. Gjithashtu, është përfolur edhe për Morena Taraku, që na ka bërë një tjetër ndryshim drastik, mor njerëz se nuk na zoj gjumi kur ndryshon Morena, edhe kam krahasuar shumë madje me Nicki Minaj për këtë pamjen e re që ka bërë, eksperimenton shumë me flokët, të njëjtën gjë ka bërë, dhe kjo foto ka bërë namin, domethënë gjatë fundjavës. Është përfolur edhe për Aurela Hoxhën, mbani mend atë sherrin që u bë midis Aurelës dhe Rozës, kjo po ti e ke bë gjoksi me Klerin, kjo po ti e bëre gjitha, muhabete operacionesh domethënë. Aurela ka thënë që unë jam indiferente, nuk kam thënë asgjë për Rozën, as nuk kam dërmend të them për këtë vajzë, nuk jap përmendje emrin se unë gatrova, e kështu është një ping-pong sherri domethënë, dhe këto që mund të ta kishin evituar për mendimin tim. Këto ishin pak a shumë të themet kryesorë, nëse ju keni ndonjë thashë them interesant në lagje, na e shkruani ta komentojmë dhe këtu. Do të vi Mike me fund. Kemi një lajm shumë interesant. Në fakt është përfolur shumë për gjatë gjithë fundjavës për këtë çdo temë tani. Një ndër gjërat më të bukura që ka njerëzit është kur ti pranon realisht ato që ke. 1,5 milion defektet për shembull që mund të kesh, po këto të bëjnë interesante dhe të bukur, se misioni i gjithëve në botë është që të vish edhe të jesh ashtu siç ti je në të vërtetë, për shpërndar pastaj dashuri, pozitivitet dhe gjithë këto të tjerat. Një ndër personazhe kur këtë e bën personazhe që janë të famshëm, kjo po që është një influencë goxha e mirë dhe pozitive, dhe këto janë ato lloj personazhe që unë i dua dhe më mbushin me shumë pozitivitet teksa i shohin ndjek formatet e tyre apo ndalit publike që këto të fundit kanë. Chrissy Teigen ne njohim si një modele perfekte, sikur ne ushqejmë veten me këtë teori që modelet janë perfekte. Tani unë kam i qik zili me thënë drejtë për ato shale që ka shumë të qata se të me janë, po shumë ama, po nejse kjo është çështje tjetër. Ndër të tjera, është e dashur publikun se është dhe bashkëshortja një ndër personazhe që më së bukuri i ka kënduar dashurisë në këtë botë, që është John Legend.
është përfolur shpesh edhe shpejt madje për naturalitetin që e karakterizon për t'i treguar gjërat. Ajo tregoi gjithë fazën e procesin pas lindjes së saj, që tha ka qenë e tmeshme, kam vuajtur shumë, depresionin që ka patur dhe njerëzit deshën shumë që ishte kaq reale. Po njëjtë ka shkuar në nivel stratosferik dashuria që njerëzit dhe miliona fansa kanë për të fundit kur ka treguar për ndërhyrjet kirurgjikale që ka bërë dhe ka bërë mjaft këndshëm këtë, duke thënë që hey njerëz, unë vetëm mollzat kam të mia, asgjë tjetër nuk është e imja në fytyrën time. Kam kaq shumë ndërhyrje domethënë, saqë nuk di se çfarë të them. Bëhet fjalë për këtë personazh që pas kësaj deklarate njerëzit e kanë dashur shumë. Dhe le të vazhdojmë ne dhe të themi jo s'kam bërë gjë, ndërkohë që bën mua që ti ke bërë diçka. Kjo është një foto e cila tregon se si Krisi Tegën ka qenë përpara ndërhyrjeve kirurgjikale dhe ju e pat tani më se si është pas këtyre ndërhyrjeve që Krisi na bëjnë më të bukur, më komode me veten dhe as pa gënjeshtaren si të publikut. Kështu që këtë njerëz e duan dhe kanë shumë arsye për ta dashur, se është ashtu siç është dhe e pranon. Do të shkojmë tani tek French Montana, i cili ne e kemi parë dhe në klipin e, domethënë ai del në klipin e Dafinës dhe mezi del në klipin e tij. Ne e shohim tani. Okej, në Facebook do të lexojmë disa prej komenteve tuaja që keni patur goxha kohë për të shkruar, për të komentuar, për të na sharë, pse jo se unë kam thënë nuk e lexojmë këto, nuk e di komentoni sa të doni. Nga e Premtja nga Pësidhja se Premtës e deri më sot. Mos harroni që edhe sot sapo të mbaroj FunDay tamam në 72.00 një pyetje tjetër do të vi në Facebook në Tv Albania, cilën ju mund ta shihni si do doni ju, na komentoni si doni ju, komentet që do të lexohen ditën pasardhë, që i bie nesër, që është edhe e martë. Tani, po flisim për, është gjithmonë një trend që qarkullon dhe që ne fiksojmë pasi të fundit. Përmendin ja këto që vendosen këto qafe që janë trend, domethënë që gjithandej i aplikojnë dhe gjithë i duan. Edhe të gjithë sulemi për ta bërë këtë trend, që dukemi më in edhe më cool. Kush është trendi pas të cilit jeni shumë fiksuar dhe sa të fiksuar jeni pas trendeve të momentit, ne do të lexojmë tani komentet që ju keni bërë. Duke nisur kështu Inshallah nuk ka mungesa, me Mariana Andrea Sjara që thotë përsa i përket temës nuk jam shumë e fiksuar. Të puth të përqafoj shumë dhe ne të puthim shumë dhe të përqafojmë shumë. Belin do thotë sa për temën në rastin e modës kam një stil veshje që rrallë herë bëjnë ndryshim. Në aspektin muzikor, në profilin tim në SoundCloud dëgjoj tracket e fundit dhe këngë Future House, Deep House, Trap. Wow, sa interesante. Bona thotë zemër, zakonisht jam e fiksuar me trendet e modës shumë. Dritjeta thotë nuk jam e fiksuar nëse diçka më pëlqen s'kan si nëse është trendi i fundit ose jo. Jo shumë thotë Alex Mete, po ti vallai dhunë me goditje e kam, domethënë. Ndonjëherë po, ndonjëherë jam në dimension paralelas me tërë fare, çfarë trendi bëhet fjalë. Po për mua xhinset e grisura nuk ikin kurrë nga trendet. Ina thotë 80%, shumë thotë Rigerta, vdes mbaroj. Ledioni thotë përshëndetje Fatma, unë nuk jam fiksuar shumë pas këtyre trendeve. As shumë dhe as pak thotë Heidli, hajde merre vesh tani çfarë thotë as shumë dhe as pak. Ledion Gjegjaj ka shkruar diçka, po unë nuk e kuptoj fare çka ka shkruar. Anida thotë jo shumë, Ali thjesht Ali thotë jo shumë gjithashtu. Okej, të shumta ishin komentet, të shumt janë edhe këngëtarë që bëjnë pjesë të produksionit. Në fakt është DJ Khaled ai i cili i ka bashkuar të gjithë, ka bashkuar Chance the Rapper, Justin Bieber, Lil Wayne, nëse harova ndonjëri, ju kërkoj ndjes se janë shumë vallaj. I'm the one, e sillen tani. Pa diskutim, ky ka qenë edhe do t'jetë viti e Sheeran sa ka bërë Nami në ideal. Domethënë, është nga këto shembull tipik, si që duhet jetë gjysma e botës, që s'duhet asgjë tjetër veç se shumë talent, edhe dashuri për të bërë gjëra të bukura, është djali që me një kitarë fitoi zemrën gjithë botës, i ka kënduar aq bukur dashurisë dhe dramave dashurisë. Dhe së fundi vjen një produksion ku Ed Sheeran bie në dashuri. E pranoni se pranoni, doni s'doni, ka rënë dashuri ky djalë. Që na shokoi një atëherë kur tha që me gjithë grupin e Taylor Swift un kam patur ndonjë flirt kështu. Që prisit bëjnë ai këngë për këto flirtet me siguri. E radhës është një këngë e cila është testuar mjaftueshëm në versionin audio, ka qenë pjesë shumë qartë muzikore dhe shumë e preferuar dhe në radio. Galway Girl është shkëputur nga albumi i tij i tretë i titulluar dhe i quajtur Divide. Regjia dhe kamera është e vet Ed Sheeran, është një klip shumë interesant, një klip muzikor që
Hapet me Sheeran dhe përfundon me këtë të fundit, njëri një kohë mezi nuk donte fare të shfaqej nëpër klipe, tani vdes fare, mbaron të jetë vetë personazh kryesor, vetë ai që këndon, vetë ai që xhiron, vetë ai që flet për regjinë e gjithçka tjetër. Fillon dhe mbaron me këtë të fundit, i cili bën një koncert në Irlandë dhe dokumenton me telefon në dorë gjithë ditën se çfarë ndodh. Dashurohet me një vajzë që e njeh në bar dhe kërcet grushti pastaj aty. Shumë interesante si histori dashurie, është hot of the day sot, ne e shohim bashkë. Kemi një lajm për Beyoncé, na u bë kjo lindja e Beyoncé, njerëz, kur lindja unë do festoj, domethënë. Më keq se tuna, mezi po i ndjera këto pepa. Është në pitje më të ëmbël të mundshme me binjaket të fashion, e kemi folur dhe stërfolur. Po gjithmonë ka dhe diçka negative që do të komentohet për çfarë do lloj gjëje që bën zhurmë mediatike. Tek Beyoncé janë fiksuar gjithë njerëz që ka bërë hundë. Nuk ka hesh njëri nga mendja që Beyoncé, jo hundë buzët, u bëra lëp, që ka bërë injeksione kështu dhe ka fyr buzët e ku dëgjon se çfarë. Po çka se edhe pse e ka barkun kaq, është në muajin e fundit të staxanis, nuk humbet asnjë moment për të postuar foto shumë të këndshme me ato kombinimet interesante që Beyoncé bën në Instagramin e saj. Më në fund i gjithë ekipi, se nuk flet Beyoncé, se këtu do bëhet ajo diferenca kur je div, ekipi i Beyoncé kanë folur dhe ka thënë që nuk është fare e nevojshme, nuk është fare e vërtetë që Beyoncé ka bërë ndërhyrje për të fryrë buzët. Kjo është totalisht një lajm fake dhe falt. Përkundrazi, e gjitha kjo fryrje ndodhet për vetë faktin se ajo është staxën tani më, edhe është në pritje të binjakëve, një pritje shumë e këndshme që e gjithë familja po e përjetojnë shumë bukur, kështu që stop për këtë lloj tash e them. Ashtu të paktën thotë ekipi i Beyoncé, ne kemi dhe foton. Ju e gjykoni vetë, unë nuk besoj që Beyoncé ka të nevojshme, domethënë këto të fundit, ka qenë deklarata që ka vërtetuar që nuk ka bërë asnjë lloj ndërhyrje, po thjesht e ka fare shtatzanisja. Ja të shohim tani kur t'i lindi beba, do t'i ikin buzët e fryra apo çfarë do ndodh. Lajmin e keni të mirë paraqitur edhe në tv.com, se doni ta shihni më me vëmendje ta gjykoni dhe vetë ai ka bërë apo jo buzët Beyoncé, në një kohë kur gjithkush po i bën. Ne e sillim tani. Një që ka ditëlindjen, po ma bën një qef. Do të flasim për një rikthim muzikor, një rikthim shumë të këndshëm. Do të flasim për një band që vlen të kësohet, është ndër të paktat ku edhe publiku, edhe kritikët bëhen në një mendje, si gjithmonë publiku është pro, del në kritik që thotë jo, ose janë në sjelltas. Për Fall Out Boy ndodh gjithmonë e njëjta kritikët tek sidomos albumin e tyre të fundit e kanë folur e stërfolur gjithmonë në koda pozitive dhe nuk kanë asgjë të keq që për thënë. Janë bërë plot 3 vite që kanë munguar edhe nuk kemi parë të rifreskohet repertori i tyre muzikor. Paçka se mbyllën kështu me një sukses shumë të madh me albumin e fundit American Beauty, American Psycho. Rezultati ishte shumë i suksesshëm ky. Një ndër grupet më të përfolur dhe më dashura amerikane janë rikthyer sërish, që fansat kanë një arsye më shumë për të bërë një fest për këtë të fundit. Janë rikthyer dhe i mbeten shumë besnik rrymës së tyre pop rock alternativ. Është singulli debutues më i fundi që bëhet pjesë edhe për albumin i cili pritet të dalë në treg në shtator të këtij viti. Ky është rikthimi i fuqishëm i kësaj bande, ne mezi presim edhe këngë të tjera, pse jo, për t'i bërë dhe pjesë të FunDay. Tani do sillim këngën që i solli në treg pas 3 vitesh. Është shumë interesant ky studimi, do thoni ju çka ka ndodhur. Në bazë të shenjës horoskopit do flasim se çfarë dashure je, domethënë kemi me gocat. Çfarë dëgjoni ju nëse i dini shenjën e horoskopit të dashurës edhe ditëlindjet dhe këto gjërat. Së pari, do ta nisim me Dashin, që është e dashura më e sinqertë që mund t'ju kenë parë syt ndonjëherë. Ato që i takojnë Demit, do të është dashura më e logjikshme, çdo gjë e lidh me logjik kështu. Binjakët e dashura aventuriere, Gaforia e dashura me krip, Luani është e dashura që del edhe tepron, Virgjëresha është e dashura që bën gjithçka, ua, lumaj që ka të dashur Virgjëresh. Peshorja është e dashura që nuk di sa e mirë që është, do gjithmonë kështu bo sa keq jam, sa keq dukem. Akrepi është e dashura e zjarrt. Shqiptari është e dashura më argëtuese, Briciapi është e dashura e pjekur, Ujori është e dashura shumë independente dhe e pavarur, dhe Peshqit është e dashura e ndjeshme. Ja, ja pra gjithmonë peshqit janë kështu, janë të ndjeshëm, janë të këndshëm, janë të mirë, janë të ëmbël. Aq sa më streson si shenjë horoskopi, me thënë drejt do e heqim dhe e përmendim. Do shkojmë duke se po flasim për të dashur dhe për dashuri, ai që më mirë i ri kësaj situate është Alban Skënderaj me 1000 premtime. Unë nisa javën
më shumë mirë në këmbë. Sepse janë 3 bukurosh që më kanë zënë kostum kësaj here, kështu që jam e lumtur për këtë fakt. Në fakt është një projekt shumë i këndshëm, shumë interesant që për dytën herë po bëhet në Shqipëri, po do flasin vajzat më mirë se janë brenda situatës. Unë ju kam këtu si përfaqësuese të Human Library Albania, po që mund detajet të ma shpjegoni. Ne nisim nga ndej, Rona, mirë se erdhe. Roli jot në Human Library Albania? Unë kam qenë një nga librat, ku lexuesit vinin dhe bënin pyetje. E kuptoj. Anida? Unë jam kujdesur për anën psikologjike të librave, gjithashtu dhe një ndër organizatorët. Elona? Përshëndetje, faleminderit që na mirëprite. Unë jam përfaqësuese e Rotary Club Tiranës, jemi grupi që kemi bërë organizimin dhe inicimin e këtij projekti për herë të parë në Shqipëri. Mua, me sa ma shpjeguat, më duk shumë interesante, një gjë që të paktën në Shqipëri nuk është parë, edhe kam bizën këto gjërat e reja, kam pak vështirësi që njerëzit t'i kuptojnë, t'i bëjnë pjesë për diçmërisë tyre e tjerë të tjerë. Për ato që na shohin, çfarë ishte, çfarë ndodhi, çfarë do thotë Human Library Albania? Mund ta shpjegoj. Patjetër. Human Library Albania ka fillesat në vitet 2000 në Kopenhagen. Është një projekt i cili është implementuar në 60 vende të botës dhe ne menduam që ta realizonim dhe në Shqipëri. Kemi realizuar deri tani 2 edicione dhe në 2 edicionet mund të them që patim një impakt pozitiv. Ka në fokus librin dhe lexuesin. Libri është një libër njerëzor, një njerëz, një individ që tregon historinë e tij përballë disa lexuesve që janë njerëz normalisht. Këta individ kanë stereotipe të ndryshme, janë të stigmatizuar dhe ky projekt synon që të luftojë paragjykimet ndaj njerëzve me aftësi ndryshe, me aftësi të kufizuara, me orientime seksuale apo fetare të ndryshme. E kuptoj. Njerëzit që janë aty dhe lexojnë librin, a janë të zgjedhur rastësisht? Në fakt jo, paçka se ne domethënë duam patjetër që lexuesit që të vinë të jenë persona që të thyen deri diku tabut e tyre apo qoftë paragjykimet që secili nga ne ka. Por ne mundohemi domethënë që këto persona të vinë dhe t'i ftojmë ata që realisht janë gati për ta bërë këtë gjë. Që janë gati të sfidojnë veten dhe të përtypin këto paragjykimet e krijuar ndoshta edhe pa arsye, por që nga një bisedë shumë e ngrohtë që mund të bësh me librin në fjalë dhe me personin që neve etiketojmë si libër që ti do të dëgjosh historinë e tij, do kuptosh që ai është thjesht një mik që ti ke dëgjuar një histori edhe e ke kuptuar edhe ke marrë një mesazh ndër të tjera. Unë duke nisur nga vetja dhe gjithë tjerët, kur kam realisht diçka, e kamufloj, duke që kthehet edhe në kompleks dhe nuk i tregoj, kam problem t'i them gjërat e mia. A ishte vështirë, unë besoj që po gjesh libra që tregojnë një histori të tyre që e ruajnë për veten, e kanë kompleks, nuk duan ta ndajnë me dikë. E vështirë ishte gjetja, po në fakt librat nuk ishin asnjë vështirësi sepse ishin shumë të gatshëm, ishin shumë të hapura për një bisedë, për biseda të hapura, sepse kështu funksiononte biseda gjatë projektit. Kanë qenë shumë të gatshëm që të na bashkoheshin në këtë nisëm në këtë projekt për të luftuar paragjykimet e lexuesve. Ne kemi një libër këtu. Si e prite? U bëre pjesë e projektit që me prezantimin e parë që t'u bë, mbase apo e mendove një 2-3 herë? Faktikisht nuk e kisha menduar, më thënë, fare, momentin që më ofrua si mundësi, e thash më njëherë që po dua. Vetë ideja Human Library më ka pëlqyer që herën e parë kur është organizuar, edhe është një mënyrë shumë e drejtë për drejtë që ti të shpjegosh atë që bën dhe të jenë shumë më mirë kuptues për rolin tënd, për punën që bën. E kuptoj. Detyra ime, më thënë, nuk ishte aq paragjykuese sa ishin disa të tjerë, por u prit shumë mirë, besoj. A pati ndonjë pyetje ose koment që ty të bëri të vjeshe pak siklet mbase? Kishte pyetje, duke qenë se momentin që ti shpjegon historinë tënde, kurioziteti bëhet shumë i lartë i lexuesve dhe më thënë kishte pyetje nga më të ndryshme, po ka pas dhe pyetje të sikletshme, po që momentin që shpjegohet krijohet ajo mirë kuptimi në të dy anët. Si ndodhi? Duke qenë se ky event u mbajt tani, më kur u mbajt edhe ku? Me datë atëherë eventi, edicioni i dytë i Human Library Albania u mbajt me datë 30 prill në ambientet e Innovation Hub Tirana. Vetë ambienti është shumë mikpritës me së drejtën, edhe siç ishin dhe librat tanë në shumë ngjyra, ashtu ishte dhe ambienti dhe ishte projekti edhe herën e dytë u zgjodh për t'u bërë aty. Shkoi shumë mirë sepse normalisht
grupi ishte edhe më i përgatitur. Ne si Rotary Club, duke qenë se vinin për herë të dytë me këtë projekt, ishim munduar të zgjidhnim ato ngërçet e herës parë, se si çdo projekt që realizohet për herë të parë ka gjithmonë të papritura. Këtë herë ishim shumë më të sigurt në gjërat që bëm dhe besoj se suksesi u ndje. Jo vetëm në numrin e pjesëmarrësve si lexues që erdhën në aktivitet, por edhe fakti se sa të gatshëm njerëzit vinin për të lexuar, të intriguar thjesht nga 2 tituj librash dhe pastaj përfundonin të lexonin 5 ose 6 libra. Domethënë të dëgjonin historinë e tyre. Sa ishte maksimumi i librave që u lexuan? Me thënë të drejtën, neve u munduam të krijonim pak balanca në këtë pjesë, që të jepnin shanse të gjithëve dhe të gjithë njerëzit që ishin aty të lexonin minimalisht 3 deri në 4 libra, paçka se kishte nga ata që patën mundësinë dhe luksin të qëndronin më gjatë, duke qenë se aktiviteti u zhvillua nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 6 mbasdite, dhe dedikuam të gjithë të dielën grupit tonë dhe ishim shumë të lumtur për këtë pjesë. Është shumë bukur më Sepse vërtet. kishte realisht histori shumë të veçanta, kishim për shembull historinë e një djali që është një kantautor dhe kitarist i muzikës klasike, 95% i verbër, një djalë që është goxha i lexuar paçka limiteve që ka patur dhe historisë të tij personale. Patëm një vajzë e cila është trajnuese e meditimit transcendental dhe bën edhe kurse të dedikuara për yoga, për mendime pozitiv, gjë që është tendencë dhe kohëve të fundit besoj që ta kemi hasur dhe ishte ndër librat më të suksesshëm, gjithë dëgjonin historinë e saj dhe mënyrën se si kemi identifikuar për këtë edicion po. E kuptoj. Kishim Ronën, e cila normalisht është një nga e quajmë bizneswoman të reja të klubit tonë, sepse është dhe antare Rotaraktit dhe ishte edhe një nga libret, pas çka se në moshë shumë të re, ajo ka arritur të krijojë një biznes të saj, 100% produkte bio, po, edhe jemi shumë krenare, kemi si krenarinë e grupit. Kishim pastaj një vajzë e cila ishte mjeke, paçka se e dedikuar ndaj fesë së saj islame, ajo nuk e kishte penguar për të arritur qëllimet e saj në jetë, për të krijuar një karrierë në saj dhe shumë e dedikuar ndaj punës që ajo bënte dhe si pediatre. Këto, pastaj kishte edhe të tjerë domethënë shumë interesante. kufizuar në karrocë, ndërkohë që Është aktivist, është aktivist i shoqërisë civile. Wow, sa e bukur. Po, një djalë homoseksual, në edicionin e parë kishim një vajzë me orientime seksuale të ndryshme ose biseksuale, një tjetër të verbër, një vajzë të tatuazhiste. Pa ishte vështirë ti DJ vini në këto. parë. Në fakt, në fillimet tona ka qenë sfida kryesore, fakti të gjeturit librave për të qenë sa më interesant dhe të prekshëm, sepse realisht secili nga ne mund të jetë një libër. Ne jemi të gjithë koshient që zhvillojmë biseda me miq tanë sa herë që ndjehemi keq për diçka ose mund të ndjehemi të paragjykuar në ambiente pune, shoqërie apo jo. Ne u munduam që të gjenim libra, domethënë me miq tanë, me të njohurit, libra që të jenë sa më interesant për audiencën që vinte. Domethënë, paçka sa ata janë shumë specifik, donim që t'i venim në pozitë lexuesit që të futeshin në lëkurën e tyre dhe t'i kuptonin këta njerëz. Mos të ishin vetëm me idenë që ky djalë është gay ose ky ka aftësi të kufizuar. Absolutisht, limitet janë thjesht psikologjike, mendoj unë. Çdo person nëse ka vullnet edhe dëshirën e mirë për të ecur përpara, i realizon gjithë gjërat. Absolutisht. Kështu që ky ishte edhe qëllimi Që ka qenë shumë, po shumë i bukur. Dhe mua po ndi shumë që më ka shpëtuar. Do bëjmë edicionin e Kjo është edhe tretë. pyetja e fundit që un kam. A jeni në përgatitje edhe keni si plan projekt për ta ribërë vitin e ardhshëm, a do bëhet traditë? Po, absolutisht nuk është se ndodh një herë në një vit, sepse ndodh në një kohë më të shkurtër kohore. Edicioni i parë është realizuar muajin dhjetor dhe edicioni i dytë u realizuar në muajin prim, kështu që të kalojmë pushimet verore dhe do rikthehemi me edicionin e siguri do kemi shumë libra Po, që na ka ndodhur patjetër, sepse gjatë nga edicioni i parë në edicionin e dytë patëm një dyfishim të librave. Nga 6 librat e edicionit të parë
kishim 12 libra në edicionin e dytë. Diçka të fundit që doni të shtoni vajza? Po, unë doja vetëm diçka, thjesht përmendja pak, domethënë përveç ne të trejave që kemi ardhur si përfaqësuese sot, janë një grup prej 20 vetash që kanë qenë organizator dhe të dedikuar gati një muaj për përgatitjen e këtij eventi, që i falenderoj të gjithëve për përkushtimin. Janë antarët e Rotary Club Tirana, që jemi një grup vullnetarësh, të cilët gjithmonë sjellin risi në projekte dhe gjithmonë mundohen të jenë empatik për çdo person që ka një problematik. Pastaj mesazhin për Human Library dhe mesazhin kryesor. Mos e paragjykoj një libër nga kopertina, që të vazhdojmë këtë moto sepse qëndron në çdo kohë. Absolutisht, po. Diçka të fundit Rona? Shpresoj të më zgjedhin prapë si libër dhe ishte një eksperiencë shumë e bukur dhe për mua. Edhe faleminderit ty që na mirëprite edhe gjithë pres stafit. vitin ose erën e ardhshme tani mos mund mos jetë vitin tjetër pse jo më afër. Përpara se të ndodhë eventi veç. Patjetër. Diskutojmë një Të herë ta premtojmë. Okej, është premtim televiziv. Faleminderit shumë dhe suksesin këtë dhe çdo nisë tjetër të fejnë. Faleminderit. Se edhe unë jam bërë kështu si Despacito sot. Okej, unë thash dhe lyhet FunDay, kënga më e përfolur e momentit, cili do version qoftë. E kam thënë dhe gjyshemi ti bëj një version Despacito shumë e klikuar, do të jetë një të sigurt. Despacito është kënga më e përfolur, më e klikuar e momentit, edhe dëgohet non-stop. Për dy gjëra dallohet ky produksion. E para për ritmin e kërcyshëm dhe të këndshëm që ka dhe pozitiv ndër tjera, e dyta për gocat seksi që kanë klipet, dhe është një ato klipet që ke shumë vajza Despacito, të nxehta, të këndshme e tjerë, sa që unë tani sa shoh një vajzë që është realisht shumë atraktive dhe mua që ka shumë Despacito. Është bërë termi i gjithanshëm. Kush janë, nëse në Shqipëri do të ekzistonte një Despacito, ne kemi 5 të tilla. Kush janë Despacito të shqiptare? Ne shohim tani në sajt të Top 5 janë gjithë këngë që kanë shumë vajza të nxehta, janë verore, duke nisur nga një produksion shumë i dashur i verës së shkuar, ai që bëri bashkë për herë të parë Adrian Gaxhën dhe Lindonin, Kalle e publikuar në qershor të vitit 2015 ndryshe. Së dyti, plot me Despacito është dhe kjo e radhës, është publikuar në afër verës së 2 viteve më herët, ajo i Klejde dhe Ermal Mamaçi, për të kaluar tek një këngë e cila është publikuar në qershorin që shkoi, apo në korrik diçka e tillë, nga Seven Sarati çdo ditë, vajza pafund të nxehta, këngë shumë verore, samre e tjerë, njëjtë ka qenë dhe ajo e 2013-s që erdhi nga Shpat Kasapi Casanova, domethënë klip komplet Casanova ka qenë dhe ky, edhe Despacito, dhe për të kaluar tek më e lashta e këtij Top 5 që është ato që e hapën lojën e gocave me bikini dhe shumë seksi në plazh, tingulli trenti asaj kohe me Ermal Fizullahu, I kom, a ku dëgjon se si ka qenë ky titulli I kësaj këngës, po nëse ju po kërkoni Despacito shqiptare, këto janë Despacito të mund të ti Leoni, ti luani e ti shjorin maksimum. Do të ndalojmë tani tek Despacito e vërtet. Mos harroni sot në 72.00 do të mund të ndiqni dokumentarin Behind the Music, ku gjithmonë merr një personazh të famshëm që ka ndërtuar një karrierë më të vërtet suksesshme në industrinë e muzikës, edhe zbërthen çuditërisht të personazhit, çfarë ndodhte në daljes dyre në skenë, në backstage dhe gjithë historikun e tij muzikor. I radhës I cili do të vi mjaft mirë trajtuar në Behind the Music është Drake, kështu që bujru, mirë se ta shikoni në 72.00 sapo të mbaroj dhe FunDay. Krip dhe Piper do të nisë rukëtimin e tyre edhe çunat tani më sot Alfio dhe Indriti në 18.00. Ju e dini zodit në këndin e tyre, në kuzhinën e tyre, në kuzhinën e Krip dhe Piper, çunat sjellin një recetë që mund ta bëni fare mirë dhe ju në shtëpinë tuaj, kështu që për gjithë ato që duan shumë kuzhinën, gatimin e tjerë, është vendi ideal. Në 18:30 pastaj është edicioni informativ me Ilirin që ju informon gjithçka e çfarë ka ndodhur në botë, por edhe në Shqipëri çfarë do lloj çështjesh. Në 19:00 nis takimi I radhës me çunat, me Rudin dhe Mateon. I keni nga hëna të prende gjithmonë në 19:00. Edhe Gikrum do të vi sot me Jonkon. Dhe në darkë, në orën 9 të darkës, do të jetë një film romantik, ai si do t'ju mbajë të gëzduar përpara introvës, bëjnja, kështu që gjërat e bukura keni plot, mjafton dëshira juaj. Do të shkojmë tek Chris Brown më në fund të sotit me klip është Privacy. Nuk po çojmë, ka të çojmë, po boll tani se
është e hënë dhe nuk besoj që janë njerëz shumë të plot me energji të hënave. Ja ku iku dhe FunDay për ditën e sotme, që unë shpresoj shumë që t'jeni kënaqur, të keni kaluar mirë, ta keni ngrënë drekën duke na parë ne, t'ju ketë shijuar shumë e të tjerë të tjerë. Të ndajemi këtu bashkë, por ne mund të jemi non-stop me njëri tjetrin në gjitha rrjetet e mundshme sociale. Mund të jemi në Facebook, mund të jemi në Instagram, mund të jemi në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in e tv.al. Tani te ky fundit mund të votoni për këngën tuaj të preferuar. Të premten ndodh që prej nisjes tonë shtator apo tetor të këtij viti, çdo të premten ne sillim në pjesën e dytë të emisionit chartin muzikor të javës. Ju votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top 10. Ne kalkulojmë votat dhe ndërtojmë nga vendi 10 tek vendi i parë kush janë këto këngët më të mira që i sillen në pjesën e dytë FunDay të premten dhe të dielën në In Radio në 10 mëngjes. Kështu që jepini votoni dhe sot për këngën tuaj të preferuar në intv.al/top 10. Tjetër gjë për të bërë kemi? Jo, më duke. Thjesht themi miru papshim, kaloni sa më bukur dhe duroni sa më shumë dashuri. Pse s'ka ta rregulloj këto? Ciao. Boom.